Pinguini, ky shpend Juventin, është një individ që preferon të jetoj afër detit, afër mbretit. Pinguinët dallojnë për qytetarinë e tyre. O Gjafo, hajtere, pritë se jam në banjo. Hobit të preferuara të pinguinve janë zhytja me nënujza dhe ngacmimet seksuale. U të kësha shalen moj, do të akris fare atë pinguin. Ikore, idiot, tutje. Hajde këtu, hajde. Largo! Jerdha. Ik, manja! Pita ti moj. Gjatë dimrit, në pamundësi të kaldajave, pinguinët ngrohen me pordhët e tyre. Avash, si në çdo komunitet, edhe në atë të pinguinëve, ekzistojnë sherret banale. Po ti ke shikonë beshanenën, e? Çake? Mi mua ketje? Jo. E di diku shemë, di çat bejun ti. Re, mos u zirni po se jeni vlezër. Çat do ti beshanenën? Çat? Azhire. Fatkeqësisht, ashtu si shqiptarët, edhe pinguinët që punojnë në administrat, detyrohen nga partitë të dalin e të mbushin sheshet në mitingje. Këtu kemi pinguinat e freshit që po presin radhën për suflaqe. Do pjo pite gati! Disa nga prerjet e pinguinave janë pinguini bazik me daddy issues, pinguini parukjer me extensiona, pinguini babale. U, papi, qarop qapet, sture, bubule me ri. Dhe i fundit dhe më pak i rëndësishmi, pinguini i cërikut. Auuu!